Së fundmi në qendër të vëmendjes së opinionit publik ka qenë një sanitare spitalit COVID-2, Durrës Shëndetësia, e cila duke u hequr si infermiere arriti të marrë një vajzë për nënën e saj të shtruar në këtë spital, një shumë prej 800.000 lekësh të rinj, duke i premtuar se do t'i shërbente. Pacientja ndroi jetën edhe si pasojë mungesës së trajtimit. Ndërkaq, në vijim të zbardhjes së ndodhur një ditë më parë, janë ndaluar edhe 3 infermiere të spitalit Shef Qendroqi dhe një tjetër sanitare. Por a është ky një rast i izoluar në spitalet tona apo realiteti çdo ditë? Referuar përgjigjeve të qytetarëve, më sa duket të njëjta situatë është edhe në Durrës. Unë mendoj se janë të gjithë, jo vetëm ajo, po të gjithë, se aty jemi, nuk vemi dot vizitojmë, s'vemi dot marrim një atë letrën për ilaçe, se pa pesmishen nuk ta japin. Jam 80 vjeç që nuk di të gënjej nëna. Po patjetër që ka edhe të tjera raste, nuk është i vetmi. Kemi rastisur plot, jo të pak të nuk, po me ta afrumit e mi që ka pasur plot, kështu shu. A ka korupcion? I lindur. Jo korupcion, pa i lindur. Bëjnë akëll, ke mollë më shku më vizitu. Qërë petë mo? Qka? Qasu, me qasu. Ato marrin rrok në shtetit, asi 5 lekësh nuk du të marrin. Marrin në fakt? Që s'marrin? Po s'marrin, së bëjnë as gjulpanë në palet tjerat. E shbërtotuar kjo, është e kopt. Ku ka pa pare, kap njëri me dorë në spital, e ku do. E me shku me vizitu, po i sojsh. Nuk është gjo pa pare. Ku do që tjetë, po i shalau, zotë nuk nga bje korona, jemi regullësh. Donë se shërbimet shëndetësore në vendin tonë janë falas, në mënyrë të vazhdueshme, qytetarët kanë denoncuar dhe vazhdojnë të denoncojnë raste korrupsioni në radhët e bluzave të bardha.